Kuveratorja e Michiganit Gretchen Whitmer dhe sfidusja e saj republikane Tudor Dixon debatuan të martën për herë të fundit për para zjedheve të nëntorit për kontrolin e shtetit në fush për tejen zjedhore. Dixon një ishtë bisesmene dhe komentatore konservatore e cila u miratua nga ishtë presidenti Donald Trump shpesojnë që të ketë një arritje të mbështetjes dhe të ndimoja të tërezoj demokratan aktuale në mandatin e parë. Whitmer një ishtë ligjëvënse e shtetit ka një avantaj shumë milion në mbledhe e fondëve ndaj Dixon, e cila nuk ka mbajtur kur poste publike. Debati i së martës në Michigan u hapsë mbi masën e votimit të shtetit për abortin, e cila do të kodifikon të të drejten për abort në kushtetutën e shtetit. Masa e votimit ka të regjur vëmëndjit konsiderushme në shtet, dërsa një luft gjysore me një liqë të trorë të vitit 1931 që ndalon abortin është ende në vazhdimë. Ky ligj aktualisht është bllokuar nga gjykata shtetërore. Guvernatorja tha se është absolutisht e rëndësishme, tha Whitmer, duke kritikuar Dixon për mbështetjen e një ndalimi pothuajse total të abortit. E drejta për të patur një zgjedhje riproduse është e rëndësishme për gratë të gjitha moshave, nga të gjitha sferat e jetës. Ndërsa Dixon sulmoi votimin dhe Whitmer i si ekstreme duke thënë se kur guvernatorja Whitmer thotë se do të jetë Roe, nuk është as afër rrugë, do të ishte ligj më radikal i aportit në të gjithë vendin. Pjesa më e madhe e gjysmës së dytë të debatit u përqendrua tek ekonomia, duke përfshirë inflacionin, kostot energjis, e energjisë dhe taksat e ndryshme si dhe arsimin. Whitmer dhe Dixon u përplasën se si të mbroheshin shkollat nga dhuna me armë dhe Dixon tha se ajo do të dëshironte të, të kishte forca sigurie të armatosura dhe vetëm një pik hyrje për shkollat së bashku me thirrjen për shkolla më të sigurta dhe për të gjithë shtetin. Por Whitmer u duke thënë se kishte nevojë për masa të forta të kontrollit të armëve, duke thënë se propozimet e Dixonit kanë dështuar diku të jetë. Kishte të shtrënë në një shkollë në Misuri dhe dhe një distrikt që ishte pikërisht si ajo që sapo e përshkroi ajo tjetra dhe njerëzit kanë vdekur. Dhe gjithashtu është e vërtetë se edhe disa republikanë nuk janë të interesuar për një debat tradicional të moderuar me gazetarët e mediave kryesore. Megjithatë, shumë votues tani në Michigan e kanë hedhur votën e tyre. Qysh nga e marta më shumë se 1.8 milion votues kishin kërkuar fletë votime me posë dhe më shumë se 770.000 fletë votimi ishin këtu e tha zyra sekretarisë së shtetit votusit miratuan një mas votimi në vitin 2018 që lejon gjithë votusit që kërkojnë votojnë me post të bëjnë këtë.